Ministri drejtësisë në Sipnaqo ka kryer një inspektim në zyre në registrimit të pasurive të paluajshme në Durrës, nga ku është njohur nga afër me punën administratës dhe shërbimet që kjo zyre ofron qytetarve. Në përfundim të inspektimit, ministri Naqo e vlerësoi punën që bëhet në këtë zyrë duke u shprehur se Durrësi është ndër qytetet që ofron vërtet standarde të mira shërbimi ndaj qytetarëve. Shërbimi ndaj qytetarëve që konstatojnë në Durrës ndryshon senata me ditën me atë në Kavaj, pavarësisht që atje shërbimi i jepësh, gjërat duhet të përmirësohen. Kur e krahasoj me zyrat e tjera, kjo zyrë duket qartë që funksionon normalisht. Por nuk ka vend për vetë kënaqësi, ka vend për të përmirësuar. Tu ka ndikuar dhe masa disiplinore që janë marrë dhe kërkesa llogarisë. Dhe sigurisht, po t'i referohemi portalit antikorrupsion, pra që vinë shqetësimet qytetarëve të institucioneve të ndryshme, apo dhe të medjave që kanë shqetësime, në 21 ankesa që kanë ardhur në vëmendjen time, gati 18 janë të zgjidhur, edhe një zgjidhje. Pranë zyrës së regjistrimit të pasurive të paluajshme në Durrës, mesatarisht kryhen rreth 150 deri në 200 aplikime në ditë, duke përfshirë këtu një gamë të gjerë shërbimesh ndaj qytetarëve dursak.